Bismillah, alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Shikues të nderuar të emisionit Sfida, ja ku ne po takohemi pas një muaji plot adhurime, pas një muaji plot vepra të mira, pas muajit Ramazanit. Ata që kryejnë këtë adhurim mund ndihen të kënaqur dhe të gëzuar që arritën ta çojnë deri në fund, ndërsa për ata që nuk agjeruan, normalisht që ndjenja e pikëllimit i përcjell ata. Ne sot do të trajtojmë një çështje që ka të bëjë me atë pas Ramazanit ose post agjerimit, se ky muaj i cili duhet neve të na bën të që të arrinim qëllimin, që të jemi më të devotshëm, a e ka arritur atë mesazh dhe çfarë bot kuptime dhe çfarë mendime duhet na përcjellin pas muajit Ramazanit. Për diskutu për këtë temë kam ftuar Hoxhën Bekir Halimi, si të mirësave, Hoxhë mirë se vjen. Mirë se vjen. Fillojmë edhe këtë bisedë duke falendruar Allahun e Madhërisht, i cili e meriton çdo lavdë dhe falëndrim. Lavdë dhe bekime qofshin mbi njeriu më të mirë ftyrin e tokës, dërguarin e Zotit, dhurin e gjithë pejgamberëve Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Muaji Ramazanit ka qenë një muaj i trajnimit. Rezultatet e këtij trajnimi do t'i shohim tash në vije. Andaj ajo që do ndodh me neve pas Ramazanit është dëshmi i suksesit ton ose qasjes së suksesshme tonë të Ramazanit. Gjithë dietarët kur flasin për ndikimin e Ramazanit dhe agjerimin njërin ton, flasin se nëse jeta jon pas Ramazanit ka ndryshuar nga ajo që ka qenë para Ramazanit, kjo është tregues se jemi në vit mirë, jemi domethënë në përmirësim e sipër. Nëse i kthehemi neve jetës së para Ramazanit, do të thotë se çështja jonë ndaj Ramazanit s'ka qenë shumë e sinqertë dhe s'ka qenë shumë serioze. Kjo është një. E dyta, padyshim se besimtarët mundohen maksimalisht që kënë thith diçka për Ramazan dhe t'i përmbahen, ndoshta jo me dozën e njëjtë si në Ramazan, por t'i përmbahen disa adhurimeve të zakonshme dhe jashtë Ramazanit. Kurse ata që nuk e kanë përfillur Ramazanin, të ata nuk gjenë pikëllim momental. Se e përmendat fillim domethënë, ai që s'ka agjeruar Ramazanin pa ndonjë arsye ai nuk mërzitet. Përkundrazi domethënë i gëzohet normalizimit të jetës. Sepse ka jetuar në një ambient ku dikush ka agjeruar e ky s'ka agjeruar. Edhe ky sa që ka qenë domethënë i shlirë në ngrënien dhe pirjen, ka qenë i shlirë në aspektin psiqik, sepse dikush ka agjeruar dhe kjo e ka penguar, e ka bërë ndërgjegjen nga brenda dhe normalisht e ka penguar nga jashtë. Edhe ka kryer një lloj konflikti. Pra me diskutu me dikant ku po vi në një qytet ku agjerohet, ta pendi veten më katar. Po. E tash kjo është e vërtetë, domethënë sepse atmosfera e Ramazanit e bën e përjashton nga jeta shoqërore atë që s'agjeron në një ambient ku gjithë agjerojnë ose shumica agjerojnë. Edhe ai domethënë nëse ka dozë besimi, normalisht do të jetë pishman kuptimin se 30 e Ramazanit shkon shumë shpejt, e para, e dyta ishte freskët, e treta agjeroshin shumica. Domethënë këto janë komponente që e bënën agjerimin e kaluar shumë të lehtë. Do të jetë pishmallok i madh për tek e çadhja, sepse kishte agjeru, edhe ai do të ishte fitimtar, sikur se ka qenë fitimtar agjeruesi të tjerë. Do të kishte qenë e lehtë për te, sikur se ishte e lehtë për ta. Do të kalonte shpejt, sikur se kaloi shpejt edhe për ta. Mirë po fatkeqësisht, kështu një pjesë e madhe jo agjerues nuk janë të këtill. Ata do thotë nuk e llogarisin adhurimin e agjerimit si një detyrë dhe obligim, një element përcaktues identitar të tyre që pates mund ngelen, përkundrazi domthonë ke Ramazani, edhe Bajrami, hangën baklava gjithë bashkë, ata që agjerun dhe ata që s'agjerun. Tash kush do le të merret me veten e vet, kush do i kthehet avazit vjetër. Dhe normalisht këtu duhet me qenë ajo pointa e dallimit që besimtari i sinqert dhe serioz duhet dallon nga të gjithë tjerët, normalisht edhe nga të ngjashëm me vete, duke marrë për Ramazanit një entuziazëm dhe një vendoshmëri që jeta e tij pas Ramazanit jetë pak më ndryshe se ka qenë para Ramazanit. Çka nuk kupton me sta pak më ndryshe? E tash, pak më ndryshe. Do të kurse kur flasim për agjerues, për shembull agjeruesit janë kategori. Ka agjerues që edhe para Ramazanit është niveli i devotshmërisë së tij është e lartë. Që aty pas Ramazanit nuk ngelet
për të shtu diçka, po të vazhdon sikur se e ka vazhduar tempën, për shembull i rregullt në namaze, i larguar nga haramat e mëdha, nga mëkatet e mëdha, i rregullt në leximin e Kuranit, në dhikrin e mëngjesit dhe mbrëmjes, në lutjet e tuar Zotit, në dhënien e lëmoshës, në aksionet vullnetare, në vizitë farefisi, në respekt prindërve, e kështu me radhë. Të gjitha detyrat dhe obligimet fetare ai kryen edhe para Ramazanit, kështu që në Ramazan shtohej vetëm sasia. Mirë po të gjitha të adhurime që bëhesh në Ramazan i bën edhe para Ramazanit. Kështu tash pas Ramazanit vazhdon me ato adhurime që ka bërë para Ramazanit. Mirë po kemi edhe agjërues që për shembull bëjnë edhe mëkate, madje edhe mëkate të mëdha. Ati ngelet që tash pas Ramazanit spaku t'i jep një premtim Zotit që nuk do t'i përzihet ato mëkate të mëdha. Qoftë ajo ngrënia e kamatës, qoftë ajo përgojimi, qoftë ajo shpifja, qoftë ajo ngrënia e pasurisë së tjetrit pa të drejtë vjedhja, qoftë ajo domethënë zinaja, e kështu me radhë. Këto janë mëkate të mëdha që ndoshta dikush i ka bërë para Ramazanit dhe në agjërim do në Ramazan është larguar prej tyre. Tash pas Ramazanit duhet t'i kthehet, jo. Duhet vendosë, nëse s'mundet të gjitha, a mundet njëri të bënë shumë sene, po të zonë të supozojmë, se nuk mundet të gjitha spaku të ti largohet për disa që janë më të mëdha. Kategoria tjetër është për shembull të njerëzve që agjërojnë Ramazanin, bëjnë mëkate të mëdha dhe nuk falen. Nuk falen tërësisht, apo nuk falen pjesërisht, domethënë ne falen vetëm një xhumë për shembull. E ky njeri detyrimisht do të bëjë ndryshimin, sepse agjërimi i tij si adhurimi i madh është i lidhur në ngushtë me adhurimin e namazit, jo vetëm agjërimi, por gjithë adhurimet tjera. Andaj nëse ne rregullojmë lidhjen tonë me Zotin në rrafshin e namazit, atë adhurimet tona do të kenë efekte më të mëdha në jetën tonë. Edhe do të rëndojnë më shumë te Zoti Allahu Xhelal. Nëse ne nuk e kemi punën në rregull me namazin, do të ndikimi i adhurimeve tjera do të jetë shumë diskutabil, edhe peshimi i tyre veprave do të jetë shumë i vogël te Allahu subhanahu wa taala. Kështu që ky e ka detyrimisht si detyrë dhe obligim që pas Ramazanit, nëse e ka shiju mirë Ramazanin, nëse ka adhuru mirë Allahun në Ramazan, nëse ka shiju agjërimin, është kënaqur me taravin, atëherë ai ka detyrë dhe obligim që tash pas në Ramazanit ta vendos të jep besë Zotit që ka qenë i rregullt në faljen e 5 kohëve të namazit. Edhe kjo është dyshim. Të nështaj i pari, vazhdon për shembull agjeron tonë të tente, agjeron 2 të bardha, agjeron një ditë po një ditë jo, kjo është maksimumi. Namaz natë për shembull që është mësuar duke fal nga 20 rekate teravi apo më pak, apo më shumë, tani ti fal spaku 2 rekate namaz natë, se don më shumë 4, nëse do më shumë 6. Ai që edhe zeqan me sadakan, çdo muaj të jep diçka për pasurisë vet nga paga e vet që e merr, 5 euro, 10 euro, nëse ka pagë më të madhe, 50 euro, 100 euro, 500 euro, 1000 euro, marrësisht se ka pagë njeriu. Nëse ka qenë larg familjes para Ramazanit, tani në Ramazan, tani pas Ramazanit, domethënë të fillon të kujdeset për farefisin, për miq, miqallart, dallart, tezet, hallat, gjyshen, nanën, babën nëse jeton larg këtyre, domethënë të vizionata më shpesh. Mos janë vizita domethënë Ramazan ose Bajram, sikur se fatkeqësisht edhe po ndodh. Sjellja e tij me njerëz shumë është më e rëndësishme, ka qenë arrogant, prepotent, ofendues, nënshmues, të jetë ndryshe, të jetë i sjellshëm, zemër gjan, mendje hapur, i kuptueshëm, jo paragjykues, vazhdimisht i arsyeton të tjerët kur ka vënë, dhe kjo krijon një lloj harmonie në komunikim me shoqërinë. Do të gjitha nivelet krijon ndryshimin ose vazhdon të shton dozën e adhurimeve që se ka pas në kaluarën tash pas Ramazanit, dhe kjo padyshim është detyrë dhe obligimi besimtarit, sepse besimtari ashtu sikur se në Ramazan është besimtar dhe adhuron Allahun, ashtu edhe jashtë Ramazanit është besimtar që adhuron Allahun xhelal. Andaj hoxhallat më herët e kujtoi si fëmijë, hoxhallat eminent të shkup mësimin ligjëratën e fundit në Ramazan e kishin tregimin e vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe për mua ishte simptomatike, domethënë pse desi i fundit, domethënë dita e fundit që është një lloj gëzimi i fitores ndaj egos tonë dhe nevojat tona domethënë fizike, që ditë gëzimi hoxha tregon rastin e vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që është shumë rast i mërzitshëm për çdo besimtar sinqert. Mirë po pastaj në fund të ligjëratës e kuptoshmi cili është qëllimi, sepse ishte ajo ndodhia mes Ebu Bekrit radhiyallahu anhu dhe Omerit, kur vdes pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe del Omeri në xhami dhe thotë kush thotë që ka vdek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ja kapus kokën. Do nuk e pranon si fakt, por ka shkuar te Zoti si shkoi Musa alaihi salam takim me Zotin.
Edhe në atë momente duke I shpreh atë hidhërimin e tij, mërzinë e tij, pikëllimin e tij, futet Ebu Bekri radhiyallahu anhu në xhami dhe këndon një ajet kuranor me cilën ai tregon se vdekja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është gjë e zakonshme dhe rëndomt. وما محمد إلا رسول محمد është vetëm I dërguari I Zotit e fa in mata aw qutila qalabtum ala aqibih nëse ai vdes apo vritet ju do ta ndroni fen. E thot Omer radhiyallahu anhu ishte sikur se për herë të parë të ndëgjoj këtë ajet, edhe pse ai dinte këtë ajet shumë mirë që është pjesë e Kuranit, mirë po në momentin kur e recitoi Abu Bekri radhiyallahu anhu tregoi natyrshmërinë e vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se nuk është diçka jashtëzakonshme, por shumë normale me vdekjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë e kuptoi se domethënë tu pas ka qenë edhe fundi I jetës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po atë pas e ka një fjalë Abu Bekri në vijim, çka thotë: "Wa man kan ya'budu Muhammeden fa inna Muhammeda qad mat." Ai që adhuronte Muhammedin, Muhammedi vdiq. E ai që adhuronte Zotin, Allahun, Zotin e Muhammedit, Allahun, ai është I gjallë dhe nuk vdes kurrë. Andaj kishte mesazhi I këtij tregimi, domethënë se ai që u tregu si besimtar I devotshëm gjatë Ramazanit, Ramazani përfundoi. Ama me përfundimin e Ramazanit, Zoti I Madhërisëm Allahu Xhelal akoma është gjallë. Kështu që detyrat dhe obligimet tona ndaj Allahut ngelen akoma gjallë dhe na si besimtar duhet të vazhdojmë me adhurimet tona ndaj Zotit. Ashtu siç thotë Allahu në Kur'an: "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin", dhe vazhdo me adhurimin ndaj Zotit tanë derisa të vjen bindja, domthonë të vjen vdekja. Është proces I cili nuk përfundon përderisa ne jemi gjallë. Për shembull, shumë punë dhe profesione në dynjë kanë kohë pushimi, shembull, gjatë javës e ki vikendin, shtunën dhe diellën apo vetëm diellën. Gjatë vitit e ki një muaj apo 20 ditë pushim. Gjatë jetës e ki 37 vjet punë pas e ki pensionimin. Vetëm të adhurimi s'ka, as vikend, as pushim vjetor, as pensionim. Adhurimi është detyrë e vazhdueshme e njeriu derisa është gjallë. Derisa nuk I ve shpirtin fyt. Momenti kur I ve shpirtin fyt, inshallah taala me shahadet, edhe atëherë shkon te Allahu subhanahu wa taala dhe përfundon adhurimin e tij. Pastaj në ahiret, aty s'ka detyra dhe angazhim, aty ka shpërblime për Allahu subhanahu wa taala. Kështu që ku ta ka qartë besimtari këtë situatë dhe këtë qasje, atë e kupton Ramazanin ndryshe, e kupton Ramazanin si një sezon e pajisjes me vetdije, me devotshmëri, me edukim në adhurime, që pas Ramazanit vazhdon me adhurim të Zotit deri në Ramazanin e ardhshëm, deri në vitin tjetër, dhe tjetër derisa të ketë ymën këtë botë, dhe çdo vjet e më shumë e më mirë e shijon Ramazanin, dhe çdo vjet më mirë dhe më shumë I përkushtohet adhurimeve, sikurse vërejmë të një pjesë e pleqëve të devotshëm tanë, ata çdo vjet e më shumë që futen në pleqëri, çdo herë e më shumë të devotshëm bëhen. Shumë e më shumë të përkushtuar ndaj fesë bëhen, shumë e më shumë tidhur për xhami, por dhe kjo është qëllimi domethënë I këtyre sezonave imanore që ne sjell Zoti Allahu Xhelal gjatë viteve. E kemi si lloj shembulli, për shembull, kur ne karikojmë telefonin, dhe nesër nëse për një moment na bjen poshtë, them ka problem të madh bateria kështu. Po ka njerë edhe neve Ramazani kështu, po mbushemi plot me vepra të mira, si vjen Bajrami, po na shon. Çka thënë mjeshtrin, ose adapteri është falsifikat, ose kabli është falsifikat, ose bateria është falsifikat. Diçka të efekti e këtu. Ose adhurimin që ke bota agjerimit është falsi joti, është I sinqert edhe serioz, ose travia ka qenë falsë, në kuptimin ajo është bo, po s'është bo për Zot. S'është bo domethënë për të kënaqur shpirtin tënd, është bo për thye faqe, po shkon familja më fal shkoj edhe unë. Agjeron familja agjerimin. Jo. Andaj tek na muslimanët për të pranuar në adhurim të Zotit janë detyrimisht plotëson dy kushte bazike. E para është adhurimi I sinqert, e dyta është në përputhje me udhëzimin profetik. Nëse mungojnë të dy kushte, ai adhurim nuk është I pranuar te Zoti. Me automatizëm nuk do të lejë ngjurmë imanore tek ti. Dhe jeta jote s'mundet me ndryshu pas Ramazanit nëse adhurimi që ke bërë gjatë Ramazanit si ka plotësuar këto standarde. Ka qenë jashtë standardeve. Andaj sot për të mbushur një telefon kualitativ domethënë, cilësisë lartë, duhesh sikur se ke paguar celularin shtrenjtë, paguash shtrenjtë edhe karikuesin, edhe kabllon. Përndryshe që nëse ti telefonit shtrenjtë I merr karikues të lirë dhe kablo të lirë, për një kohë shumë të shkurtë çka ndodh? Karikuesi edhe kablo vazhdojnë me punue, me për telefoni prishet. Edhe nëse improvizojmë adhurimet tona, adhurimet mund të improvizosh të vazhdimisht, po e prish zemrën tënde.
edhe zemra mjaftohet ose adaptohet në adhurime sipërfaqësore, në adhurime për syefaqe të njerëzve, në adhurime domthonë artificial, në adhurime pa shpirt, në adhurime që realisht për Zotin nuk më të Zoti. Nuk më të Zoti, ngele atë në tokë. Edhe ajo qëndron nga një besimtar i devotshëm në një aktor të devotshëm. Aktor të besimtarit të devotshëm, aktor të besimtarit të devotshëm. Që realisht nuk je besimtar, po aktron. E normalisht aktorimi nuk të jep të shijosh atë që të jep të shijosh realisht jeta dhe ndodhit e vërteta gjatë jetës tonë. Shpesh herë përmendën xhallar ku vjen fundi Ramazanit, një thënie që është shumë e bukur. Si po shkon Ramazani, njëjtë mos harro se kështu ka më shkuar edhe jeta jote. Kur po shohim fillimi dhe fundi po vjen shpejt i Ramazanit, po ashtu edhe jeta jonë. E kjo është një përportime shumë të mëdha që duhet më marr për Ramazan, realisht. Ditë të numëruara shkojnë shpejt, por edhe ditë e jetës janë të numëruara, dhe ato kanë më shkuar shpejt. Edhe na jemi dëshmitarë të kësaj. Sot për shembull ti ke 40 vjet, para mendo ktheu mbrapa dhe thuaj vetes, si shkuan këto 40 vjet e tuaja. I ke 50 vjet, si shkuan këto 50 vjet? I bore 60, si shkuan? Të gjithë unanimisht do thënë shumë shpejt shkuan. Ashtu sikurse do të thuash pas 40 viteve, 50 viteve, shumë shpejt shkuan, ashtu secili do të thotë kur ti mbush 80 vjet, do të vdes shumë shpejt shkoj ymri jam. Edhe do të jesh i dëshpëruar nga ajo që e ke dhënë si kontribut. Do të jesh i dëshpëruar nga mos shfrytëzimi i shansave dhe mundësive që ka dhënë Zoti, ato janë të shumta. Edhe do thotë njeriu ja lejteni, sikur qaddamtu li hayati, kisha bërë gjëra për jetën time, cilën jetën time tash të vërtetë që kanë filluar të jetoj. Edhe do të thotë njeriu do të kërkon nga Zoti Dhul Xhelal, siç tregon Allahu në Kur'an, më kthe mbrapa. Në momentin që ti vdes, do të thosh o Zot, më kthe mbrapa të vazhdoj të jetoj edhe pak. Pse? Më jep edhe një shans që kohën të cilën do ta kem disponim ta shfrytëzoj për të bërë një adhurim shtesë. E do thotë Allahu i Madhëshëm, asesi kjo është një fjalë që ti e thua, mirë po, mes teje dhe kthimi mbrapa është një perde kohore, domethënë pengesë, që ti të kthehesh mbrapa deri në ditën e gjykimit, kemi mbet këtë vend ku je tani në jetën e berzahut, që quhet jeta e varrit. Andaj jo rastisht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka thotë ni'matani maghbunun fiha kathirun min an-nas. Dhunti fatkeqësisht shumica e njerëzve i shpërfillin. I nënshmojnë, i vlerësojnë. Ato janë shëndeti dhe koha e lirë. Do të kur e ke shëndetin, nuk ja din vlerën reale, nuk ja jep vlerën reale. Me parashut pyetjen njeriu, sa kushton shëndeti jot, ai thotë nuk din ta cakton vlerën reale. Kur e kupton kur sëmuresh? Pse? Se për shembull për një operim po duhet 100.000 euro, 200.000 euro, 300.000 euro. Tani po kupton se një operim për një organ domethënë, me 100.000 euro po duhesh kanë. Që tregon se trupi jot me gjithë organet që i ka kushton miliona. Mirë po ti për shembull me një cigare, do thotë një pako cigare 1 euro 2 sa është, për shembull një cigare që mund të vjen 5 cent, ti i gatshëm me dëmtuar shtetën tënde që kushton miliona. Me një qendrim të ftohtë që ndoshta nuk kushton as 1 cent, e dëmtosh deri që të kushton me miliona. Do të pse nuk ja din vlerën, ta ruash atë. Kur të muresh do ta kuptosh, më bëhet vonë atëre. Edhe koha e lirë njëjtë. Në momentin që ti nuk e shfrytëzon, nuk ka vlerë. I realisht kur e shfrytëzove, fitoj vlerë. Shumë thjesht. Një njeri që kohën që ka disponim e shfrytëzon për të mësuar. Dhe arrin titull të lartë shkencor, madje bëhet shkencëtar i njohur në botë. Kur ta thrasësh pas 10 viteve studimit ose 15 viteve ose 20 viteve, ta thrasësh atë më ligjërat një orë, çfarë thot? Paguaj kohën që do të ligjërojnë. Po sa kushton 20.000 euro? E tani pse koha e këtij ligjëruesit kushton 20.000 euro një orë, 60 minuta, kurse koha e gjithë tjerëve harxhohet me orë të tëra të plota pa kohë. Sepse ai kur e kishte kohën disponim nuk e shfrytëzoi për ta shënduar në vlerë. Edhe ngeli koha për të pa vlerë. Ashtu si e trajtoi, pa vlerë, ngeli e pa vlerë. Ky që e vlerësoi kohën, si dhunti të madhe, i dha çmim, i dha vlerë, duke e shfrytëzuar për mësime, nesër koha realisht për këtë u bë me vlerë shumë të madhe. Kjo është këtë mohabeti domethënë. Andaj janë këto dy dhunti që
shumica e njerëzve ish përfillin, s'u din vlerën. I nënshmojnë vlerat reale që kanë ato dhe normalisht pastaj ato nuk mund të përfitojnë për këtyre vlerave reale, edhe të shëndojnë në vlera domethënë konkrete, të materializuara për t'i pa ata. Kjo është domethënë porosia e madhe që të jep Ramazani, dije se jeta është kapitali jot, koha që të ka dhënë Zoti. Këtë kapital po e shfrytëzove, ja rrit vlerën, po e nënshmove, ja humb tërësisht vlerën, varet për teje, si do ta shfrytëzosh edhe çfarë vlerë do të japësh asaj. Ramazani ka dhe të bëtë kuptimin e vetë social, përveç që njeriu mundohet me përmisu vetën, normalisht bën përpjekje që me përmisu shoqërinë. Një prej formave apo ndihmesave është që këto 30 ditë ka të mbyllur djajt. Mirë po pas Ramazanit me zgjidhjen e djajve, duhet me vazhdu kjo luftë për përmirësimin e shoqërisë, për përmirësimin. Sigurisht, porosive të mëdha që jep Ramazani besimtarit është çlirimin e tij nga egoizmi, nga vetjakësia, që me automatizëm e bën të vetëdijshme se ai në origjinë është qenie sociale dhe egoizmi nuk i rrin mirë atij, nuk i përshtatet njeriut. Andë njeriu kur bëhet egoist del nga ajo njerëzoreja, se në origjinë çdo njeri është qenie sociale. Dhe Ramazani e kultivon këtë vlerë, edhe e rrit këtë ndjenjë, që me automatizëm pas Ramazanit fillosh ti të zbatosh edhe të manifestosh në forma dhe më të mira, edhe më të qarta, edhe më të dukshme. Përndryshe ngelesh ti domthon akoma me atë egoizmin e vjetër që normalisht nuk është cilësi e besimtarit të devotshëm, se altruizmi dhe bamirësia janë cilësi bazike të një besimtar. Edhe këtë e tregon Allahu shumë ajete Kur'anore, wa ahsinu inna Allahu yuhibbul muhsinin, bëni mirë se Allahu i don ata që bëjnë mirë. Dhe Allahu i madhreshëm, wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi ala hubbihi wa miskina, do ata ndajnë ushqim atë ti që rrin të ngratit, domethënë dhe të robëruarit. Kështu që kjo është cilësi e besimtarëve, ose u yu'thirunahum ala anfusihim walau kana bihim khasasa, u japin përparësi të tjerëve edhe për gjërat që kanë nevojë shumë të madhe për to. Këtë tregon domethënë se besimtari këto vlera duhet i shoqëron me vete edhe pas Ramazanit. Tash ballafaqimi me shejtanët është më i lehtë, pse? Sepse ti je trajnuar. Për shembull, kur ballafaqohesh ti me shejtanët para Ramazanit, nuk e pas shanse të trajnohesh, nuk e pas atmosferë të forcimit psiqik, fizik e kështu me radhë. Ramazanit e ka dhënë mundësi 30 ditë ke pas disponibil që ti të forcohesh psikofizikisht. Kështu ballafaqimi me shejtanët pas Ramazanit është më i lehtë, se tash ti je më i fortë. Nëse ke shfrytzuar trajnimin mirë, se ke shfrytzuar trajnimin, normalisht s'ka fajë askush fajti këtij vet. Porse nëse ke marrë porosinë e shërbimit shoqërisë, ofrimin e ndihmës së shoqërisë, ose në fushën e udhëzimit të drejtë, ose në fushën e ndihmave materiale humanitare, ose në fushën e ofrimit të mundësisë për t'i dhënë udhëzime për të kalu krizat lloj-llojshme psiqike, mentale, emocionale që i kanë djemtë dhe vajzat e reja, tani duhet me vazhdo dhe më tepër. Do t'i ofrosh gjithë aty me kësi lloj mbështetje, që ata dinë se Allahun e kanë të parin ku i mbështeten, pas Allahut ti je një krah, je një shtyllë, je një mbështetje për gjithë ata që kanë nevojë, çfarë do natyre qofshin nevojat e tyre. Edhe kjo është bujaria më e lartë, që thënë ulemat, bujaria me autoritetin tënd. Që të vendosesh gjithë me autoritetin që e ke, me dijen që e ke, me emrin që e ke, me namin që e ke, me forcën që e ke, me lidhje që e ke, me dijen që e ke, të ofrohesh në shërbim të shoqërisë ku jeton ti. Kur shpyet për çështje vetare i përgjigjesh. Kush kërkon ndihmë e orienton kush ndon ndihmë. Kush kërkon konsulta jep konsulta. Kush kërkon ngrohtësi i ofron ngrohtësi. Kush kërkon domethënë mbështetje i ofron mbështetje. Edhe kështu tamam je një besimtar i devotshëm, social dhe një burim i shpërndarjes së energjisë pozitive, për cilin burim kanë nevojë domethënë të gjitha shoqëritë tona moderne. Kur përmende këtë luftën me egon që e përmisu vetën tonë, kjo në kupton që nga shkolla e Ramazanit njeriu duhet të jetë i kujdesshëm non-stop për nefsin e tij dhe për egon e tij. Problemi kryesor që ka njeriu zotën është më kjo. Sa ai realisht do të fiton luftën ose betejën e tij me nefsin e tij.
Jusufi a.s. e kishte këtë betejë të vazhdueshme që nga fëmijëria e vet me vëllezërit e tij deri në momentin kur ai u bë i pushtetshëm. Në momentin më kritik e kishte kur u ballafaqoi me gruan e mbretit. Sepse ishte i ri, ishte bukurosh, ishte në vend huj, kishte kresnime nëse nuk përgjigjet, aty tha inne nefse la amaratun bisu, tha nefsi tha urdhon ka e keqja. Se tha la u barru nefsi, tha unë nuk e shfaqsoj veten time, nefsin tim, egon time. Se ajo është e prirë të urdhon ka e keqja. Mirë po lidhjen me Zotin dhe mbështetjen madhërinë e tij, pastaj ndjemesën që e bën rreth shoqëria të tillëve, me këshilla, me konsulta, me ofrimin e ndihmesave, e mbron edhe ndihmon atë që del triumfues dhe egos e tij. Dhe ai që e fiton egon e tij, betejën me egon e tij, zakonisht është shpirt i qetë, të cilët Allahu i thot në momentin kur ai dorëzon amanetin, ja ayetuhan nafsul mutma'inna, ti o shpirt i qetësuar, jo i trazuar si ego se ishe gjallë, po tani e qetësuar, e kënaqur me vendimet e Zotit. Irji'i ila rabbika, ktheu te Zoti yt. Radiyatan mardiya. Ti e kënaqur me Zotin si shpirt dhe Zoti i kënaqur me ty. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, futu në mesin e robërve të mi dhe futu në xhennetin tim. Ande ky shpirt i cili do të zbutet dhe qetësohet me Ramazan dhe angazhimet e Ramazanit dhe me angazhimet pas Ramazanit, momentin kur vjen të ballafaqohet me madhërinë e tij Zotin Dhul Xhelal, Allahu e quan shpirt të qetësuar. Shpirt të stabilizuar. Shpirt do të thotë ku nuk është ai që urdhon ka e keqja, por shpirt që është i kënaqur me vendimet e Zotit dhe do të synon të fiton kënaqësinë e Zotit për të. Dhe normalisht kë ka më betejë që askush për neve nuk mund ta pretendon se ka kryer këtë Ramazan ose ka me kryer Ramazan e ardhshëm, por është betejë që s'ndaret derisa jemi gjallë. Përmendet shpeshherë që shokët e dërgumit alayhis salam luteshin 6 muaj ditë pas Ramazanit që Zoti t'u pranon adhurimet. Po kjo nuk kupton që ata 6 muaj tjera për punë e mira dhe kërkonin ndihmë dhe mbështetje tek Zoti Madhërisht. Është e njohur për porosive të xhallarëve se 6 muaj para Ramazanit e lutshin Zotin, o Zot na jep ymër të arrijmë Ramazanin. Pse kjo? Sepse është një sezon ku Allahu i Madhërisht paguan pa kufi. Shpërblen pa kufi. Dhe është një lloj kompenzimi të gjithë aty neglizhimit dhe shpërfilljes që ka ndodhur me neve në vitet e kaluara. Mjafton natë e kadrit me vlesa 1000 muaj. Do të një ymër shtesë e kivesh natën e kadrit e fiton. Në muajt në vijim pas Ramazanit e lutshin Allahun që t'u pranon adhurimin. Pse? Sepse askush për neve nuk mund të garantojmë për cilëtetin e adhurimeve tona. Duke pas parasysh kushtin e parë, sinqeritetin dhe dytin, që në përputhje me rrugën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. E dyta, duke pas parasysh natyrën njerëzore, që kemi mangësi, sado që kanë qenë sinqerta dhe sakta, por nuk janë të plota, janë të mangëta, për shkak se nefsi nuk lejon ndoshta të kryejë obligimin në formën e përsosur, vazhdimisht mundohet që të merr kanjise për veten e tij. Dhe për këtë arsye, domethënë, njeriu ka frikë se afu avall janë pranuar të adhurimet e Zotit. Sepse ata e dinë besimtarët e devotshëm, se njëherë për kushteve gjithashtu të pranimit të një vepre është edhe të jetë e bërë nga njëri i devotshëm. Si thot Allahu në Kur'an, inna ma yataqabbal Allahu minal muttaqin, Allahu i pranon për ato që janë të devotshëm. Ky shpreson se ka arritur devotshmëri, se qëllimi i agjerimit është devotshmëria. Dhe shpreson se këtë devotshmëri është shkak i mjaftueshëm për të pranuar adhurimet tjera të Zotit. Mirëpo vazhdimisht e lën një rezervë. Edhe ajo rezervë e shtyn këtë që të lutet Zot, o Zot pranoj adhurimin tëm me gjitha mangësitë që e ka. O Zot, sado që e kam shpërfill, nuk kam bërë si duhet, përsëri atë që e kam bë, atë pak që e kam bë, pranoje, regjistroje dhe rrete dhe kultivoje sepse un kam nevojë për mëshirën tënde. Andaj kjo është ajo që e kam bë musliman të hershëm, sepse nuk kam pas shumë besim në cilëtetin e veprave të veta. Edhe kjo e bën besimtarin vazhdimisht që të rrit cilëtetin e veprës, cilësinë e veprave të mira, duke insistuar në sinqeritet dhe duke insistuar që kjo vepër të bëhet në përputhje me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo dua domosdoshmë e jep këtë porosi dhe mesazh që normalisht pastaj duaja nuk është thjesht dua, por është e shoqëruar me vepra të mira të tjera që i bën pas Ramazanit. Për të dëshmuar edhe praktikisht se unë e bëj duan, por gjithashtu dëshmoj se
Kam marrë mësimet e duhura nga Ramazani dhe vazhdoj sot tash pas Ramazanit ndryshe nga ajo që kam qepur Ramazanit. Është zgjidhja e djajve është edhe një çështje që më njëherë pasi filloi, domethënë përfundoi muaji Ramazanit, fillun edhe sulmet islamofobike në terrave shqiptare janë më të mëdha më njëherë. Ja, nuk besoj që kjo lidhet domethënë me Ramazanin. Njerëzit që kanë dëshirë dhe çdo lëvizje dhe çdo veprim të muslimanëve ta kualifikojnë si lëvizje me para mendim islamik ose të islamit politik, si e quajnë ata tani, është një qasje e gabuar, domethënë se ne jemi musliman shekuj me radhë. Më kujtohet para disa viteve pyetja e parë që bëshin gazetarët në fillim Ramazanit ishte si do ta agjerojnë Ramazanin besimtarët në këtë nxehtë. I përgjigjemi që thjesht, ashtu siç e kanë agjeruar vitet e kaluara, ashtu siç e kanë agjeruar në dekadat e kaluara, ashtu siç e kanë agjeruar në shekujt e kaluara. Domethënë ne nuk kemi sot musliman e të ballafaqojmë tani për herë të parë korrekt në Ramazan, si ishte para 2 viteve, 3. Ose domethënë nuk do të ballafaqohemi përsëri pas 25 vite, 30 vite në korrikun e arshëm ose kushtin e arshëm. Ne musliman me shekuj, kështu që do të feja islame dhe jetësimi i islamit është i zakonshëm, është i rëndomt, është i natyrshëm te ne. Largimin nga feja, do të kalimin në ateizëm, me derivatet e vete, domethënë me agnosticizëm, domethënë edhe do qëndrime domethënë të paqarta, të pakuptimta që mundohen disa gazetarë dhe politikanë të kenë, është dalje nga i trungu i vërtetë. Domethënë shqiptarët kanë qenë pagan, pastaj janë bërë krishterë, pastaj janë bërë një pjesë e madhe e tyre musliman. Edhe ngelet shumica dërmuese e trungut shqiptar me fe. Që të domethënë nuk ka element problematik. Realisht, ata që kanë dalë nga elementi fetar janë pakicë. Ajo që është e patolerueshme është që kjo pakicë e cila ka zgjedhur ateizmin ose agnosticizmin ose çfarëdo lloj drejtimi filozofik për jetën e vet, t'ia imponon agjendën shumicës dërmuese. Ata tash thonë, po jo, shumica nuk janë praktikantë fetar. Kjo nuk është punë jote dhe jeme. Statistika domethënë tregojnë pa ndonjë imponim, sepse muslimanët sot janë shtypur në tokat shqiptare, nuk ka ndonjë makineri imponimit mendimeve të veta, por kur janë të marginalizuar, nuk i vet hapësira në mediat publike, pa ndonjë presion u deklaruan vetë muslimanë domethënë në Kosovë me 95.8%, me 57.% në Shqipëri plus Bektashi domethënë 70%, në Maqedoni mos flasim domethënë që janë 100%. Ky deklarim domethënë nuk është nga presioni politik, nga presioni domethënë ekonomik, nga thjesht kjo është përcaktim identitar që ata e kanë zgjedhur për veten e vet. Dhe janë krenuar me atë identitet. Pa marrë parasysh sa janë praktikantë ata. Përmendim që as nuk është modë me kon musliman sot. Po, duke pas parasysh gjithë presionet që u bëhen, domethënë mediatikisht, realisht, do thotë marginalizimi që u bën, kufizimet që u jepen, domethënë, përsëri ata përcaktohen si musliman për tregu se ata në mënyrë identitare doin të emërtohen me elementin islam, edhe kjo është e drejtë e tyre padyshim, edhe është liri e pakontestueshme. Andaj kur dikush neveritet nga kjo dukuri e real që ndodh tek shqiptarët, edhe tenton me çdo kusht ta lidh për shembull me Turqi ose Arabi, ndër është jo reale, këta njerëz nuk mund të bëjnë analiza të shëndosha, edhe për agjendat e veta dhe platformat e veta të veprimit që i kanë. Sepse kur ta lidhish do të kthimin e shoqërisë shqiptare në fenë e vet, ortodoks dhe katolik të fenë e tyre, musliman të fenë e vet, kjo është veprim i zakonshëm normal, nuk është nga ndikimi i Turqisë si Arabisë. Janë të paaftë për ta ndalë këtë rikthim të njerëzve në fenë e vet, dhe se feja domosdoshmë është dominon në vetdijen individuale dhe kolektive të popullit shqiptar, krishterët dhe islamit e muslimanat, ata i kapë një panike dhe nga paniku nuk dinë se çka flasin dhe çka thënë. Dhe pas e këtë u pengojnë atyre. Edhe ata ai tregon se ajo është më ekstremist, më militant në ideologjinë e tij antifetare, ateiste, agnostike, laike, qysh ta qysh, se këta njerëz që janë fetar fenë e vet. Dhe e durojnë gjitha torturë, duke qenë shumicë. Gjitha torturë dhe maltretim mediatik që u bëhet atyre dhe ofendime dhe sharje. Edhe fal Zotit dhe fal këtij shpirtit madh që ka populli shqiptar, muslimanët mes tyre, që i durojnë gjitha tortura. Edhe nuk kanë lejuar që shndrohen frustrime. Edhe nuk kanë lejuar që shndrohen këto frustrime në veprime pastaj të pamatuna.
Se përndryshe do më që, sidomos do më thonë, në 20 vjet e fundit, është do thot një maltretim i hatashëm që bëhet kundrejt muslimanëve. Çdo ditë në mëngjes edhe mbrëmje muslimanët e godisin nga një kokëll idhtine, domethënë prej ofendimeve në çmimeve që u bëhen. Dhe ata përsëri mundohen të ofrojnë tolerancë, bashkëjetesë, mirëkuptim, mëshirë, arsyetim, te i kalim situatave, kthirje madje publike dhe individuale që të ruajmë qetësinë, gjakftofsinë, të vazhdojmë të manifestojmë mëshirë, të manifestojmë paqe, të ofrojmë paqe, të manifestojmë tolerancë, ata tjerë jo, ata asnjë moment nuk po kursejnë, domethënë pa të ofendu, pa të nënshmu, pa të lëndu, pa të etiketu, domethënë për çdo shqiptar është ofenduese ti thuash Arabje bo, Turkje bo, shkon në Arabi, shkon atjetën, shkon lindje, kurse ti e lindje këtu në jedem bavëgjysh, dhe që është më interesant ki kontribu për çështën kombëtare, shumë më shumë se ai që ka kontribu, ai që po të shonë. Se në momentin e parë ka ikë Kosovë, ka ikë Maqedonia. Në momentin e parë që s'ka mujtë ai më du padrejtinë ekonomike, jo atë domethënë kombëtare edhe të lirisë, që janë ideale më shenjta se vetëm për shkak të padrejtisë ekonomike ai ka ikë dhe ka marrë azil ekonomik Skandinavi në Perëndim apo në Amerikë. Edhe ai tash ti që ti je i gatshëm edhe me vdek, lufta qëllimtare, ti dhe familja dhe çdo kush, ti me u ndidë nën presion, e ai nga Perëndimi, nga Skandinavia ose nga Amerika me çao ty aty, do me durue, ti se ke praktikisht vetëm tani a ke pas me qindra oferta për me pas një jetë më të mirë ekonomike, domethënë, edhe me pas rahati më të madhe, por pse nuk do të ndalosh vatanin tan vetëm se është vatani jot. Se nëse edhe ti largohesh nga ky vatan, kush ka më mbet atë këtu? E tash, duke pas gjithë këtë kontribut patriotik, kombëtar, mundi domon kaq nën presion, kaq i sulmum, është shumë e paqartë, mirë po kjo është ajo që ta jep feja, që ta jep kombi këtë rast. Se kombi domethënë nuk bën tolerant ndaj padrejtisë, të bën një fazë fund, do të ngritesh edhe bën revolucion, siç e bën shqiptarët. Ama këtu feja detyron thotë po merre me të mirë, arsyetoje, mëshiroje, tentohu tash, bën lutje për të, Zoti e udhëzoft, mos qoftë sheri vetvetes, kopi vetvetes, sikurse janë disa figura që vazhdimisht domethënë shajnë dhe ofendojnë muslimanët, ata janë sheri vetvetes, fund ata do ta psojnë vetë. Nga sheri i vetes tyre, nga sheri i bamave tyre, nga sheri i të folmeve të tyre. Si zotën e popullit, çka ta bën goja as ta bën asnjë. Edhe aty kanë me goja vetes, ata vetë kanë me nëshmu veten, edhe kanë me usjell në asnjë pozitë që askush s'ka me i ndëgju, as s'ka me i respektu. Faleminderit që ishe pjesë e emisionit. Faleminderit gjithashtu. Jo. Në rrugë përcjellës në këtu e përfundojmë këtë emision. Shpresoj të takohemi në javën e ardhshme dhe me tema të radhës. Deri atëherë, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.